shqiptarët dhe serbët në këtë pikë i ndan vetëm uji. Gjandarmeria serbe nuk ka paraqitur rrezik për ta. Ja në kom dalë, mi vesë në lonë me kërë me dalë. Në dalë, në dalë në kom për shamë. Në dalë me shdo ditë, hala s'kemi pas problem. S'keni zate se plot dalin. E dim tashmë që ka pasur raste, është komentuar jashtëzakonisht shumë bile, ka pasur edhe pamje të cilat janë publikuar kur Gjandarmeria serbe ka hyrë në territorin e Kosovës. Na jemi arsët në Karaqiv. Po do na më i pyet banorët e këtij veni nëse ndjejnë frikë, edhe më na rrëfy pak për momentin kur Gjandarmeria serbe ka qenë pjesë e kësaj sipërfaqe këto. Në dalë, në dalë në kom për shamë, dalë. Ja, nuk e, qëre, probleme, s'kena me këta. S'kena probleme. S'kas që kena pasën asën një dy fshatari pa të në zonë tonë, pa të në në teritarave, kur e rushin. Se ne, si me thonë, një punkt të konë bashkë në Maltonin. Po se di atë herë këforit shile joj. Ja, ata rrishin pikë, rrishin po tonë dilshin, do djenë të një da. E kalëshin, sidomos në atë kohën kur dilshin këta këpurrat. Edhe i zeshin ata. I zeshin, e mu ju tregu që keni hinë ku fitonin, atë di që ishin deri në Bjanovës, i denojshin ka 250 arë. Se ja, s'kena pas kështu problemet maja t'i shka që. Ju edhe jeni të mësuar, sa për shkak që jeni këtu. Na drejtin me ta thonën, po na s'kena pas vetë problem na krejt drunt, kena bajt për qëtin mamu. Ja në kom dalë, mi vesë në lonë me kërë me dalë. Komentohet shumë Karaqeva për hyrjen e Gjandarmerisë serbe këtu. A ndjeni frikë ju si banor të... Jo. Jo, a? Momental, që në dalëmi që jemi pensioner, Zvicrës. Në dalëmi shdo ditë, hala s'kemi pas problem. S'keni zate se plot dalin. Plot dalin? Plot, kraj gradë vetë dalin, veç one që dalë me burën. Se në s'kam shoqet mi, jenë ra krejt për tokës, po mujnë me jetë. Okej, kur patën hy Gjandarmeria serbe këtu, a mune me na rrëfy pak që shukan për juve? Për neve si na konë këto, s'kena që. S'kena qilu këtu, kena qilu të thmija në Zvicër. Kështu nuk veç që e kena po. Nuk ju pengon kur kush që dilni në i pari me hetë? Ja, s'ni ma, kur kush vesh sot flëm tje që po dilni me hetë. Qetër ma shumë jo. Për momentin gjendemi tek ura e cila ndon territorin e Kosovës me atë të Serbisë. Këtu afër takuam edhe një banor të Karaqevës i cili hezitoi me fol para kamerës, por gjithsesi na dha disa detaje. Sipas tij, Gjandarmeria serbe nuk ka paraqitur rrezik për ta, që gjithashtu shqiptarët dhe serbët në këtë pikë i ndan vetëm uji. Ndër të tjera, ai shtoi që atyre nuk u lejohet me hy me vetura, por në këmbë munden me kalu knej.